Përshëndetje mirë që dhe në këtë të shtunë, pra sërish do të takohemi. Vendosëm që t'i shkëpusim dy emisione të veçanta nga gatimet e zonjës prene në Klin. Një jam pensirë shumë e letë, shumë e shishme e kalajtë, edhe shpejtë. Gatuar shpesh këtë ambëlsirë? Po, gatuar shpesh. Njëra marë e bromin, e kam të vezë si kam pulla shatit. Tash shërbetin pja bajnë. Shërbeti pra ishin 2 gota sheqer. Kuftova mëlsira, tash po i edhim shërbetin. Hajde pra ta dhe gjojmë, pa nga që adit i kam vajzit. Ashurin që kam për ti, e le zonë në syte mi. Po më sënove? Diana, mami ka këndu vetëm për ty. Edhe mëlsira tash është gati, e ka thith kryt shërbetin.